Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvilloi një bashkëbisedim me tregtarët e banorët të Rrëshenit, ku është njohur nga afër me shqetësimet e tyre. Banorët denoncuan largimet abuzive nga puna, taksat e larta, rënien e fuqisë blerëse dhe pamundësinë për të përballuar çmimin e energjisë elektrike. Unë jemi larguar i penalizuar vetëm pse kanë denoncuar zyrën arsimore me titull për afërat që kanë bërë. Sot mbajnë mësues japin gjuhën letësi parsin përkatës. Po. Jashtë profilit. Fëmijët e fshatit për shesh. Bajnë 14 kilometra në kam për të shkuar në Reps. Shkolla është mbyllur në shpal, vetëm me vetëm për të marrë një shkollë tjetër në kam. Për drita, i kam paguë, i kam vulosme, i kam firmosme, sot hajde paguë prapë. Unë nuk i paguë më, veç për më dhejnë hekurë. Ne, na kanë përdorë për vota, tani na mbyllin edhe numrin e telefonit. Kam qenë shqetës mishin, kam kalurë e mishit. Jam socialisti e për të kalzoj. Jetoj veti pesti kë shpia. Me 65.000 lek vjetra. Toni drejt, çka do të bëhet me këtë popull? Në përgjigje të shqetësimeve të ngritura, Basha tha se Rama ka ndërtuar dy Shqipëri, një Shqipëri të mjerimit e të varfërisë dhe një Shqipëri të oligarkëve. Ja si i ka ndërtuar dy Shqipëri pra. Një Shqipëri të vuajtjes, të mjerimit, pa drejtësisë, të arbitraritetit e të gjobave për shumicën dërmuese të shqiptarëve pa dallim, demokratë dhe socialist, dhe një Shqipëri të oligarkëve, si Koço Kokdhima, që del para gjykatës e thot, po pse do më dënoni vetëm për 2 milion lek? Në bashkëbisedim me të rinë, papunësia ishte kryefjala e bisedës, për të cilën Partia Demokratike propozon zgjidhje kur të vinë në pushtet. Detyra numër 1 e qeverisjes ardhshme demokratëve do të jetë punësimi i rinisë shqiptare dhe për këtë ne do të bëjmë gjithçka. Kemi propozuar dhe do të ekzekutojmë që javën tonë të parë faljen e kamat vonesave dhe borxheve të energjisë elektrike pa konfirmuara. Por përmes sistemit afrofe dhe do të vendosim për gjithë familjet në nevojë ekonomike sasin prej 200 kW në muaj falas të paguar drejt për drejt nga buxheti i shtetit dhe të njëjtën gjë edhe për faturën e ujit.